i nderuar kryesues, të nderuar deputet. Si përfaqësues e zgjedhur nga populli, shpreh shqetësimin tim të thellë për këtë largim të Torinjeve drejt vendeve perëndimore. Duke ndjerë thellë këtë plagë, jam munduar të analizoj këtë fenomen shumë kompleks, duke i parashtruar vetes pyetjet. Pse ky fenomen i largimit të Torinjeve me këtë intensitet ndodh tani? A është papunësia shkaku i largimit? Nëse veç është papunësia, pse largohen edhe të rinjët të cilët janë të punësuar së paku nga vendi ku vijon Ferizaj? Pse Serbia me aqë komoditet ka apër kufin për të rinjë tanë e mërgimtare tanë pas festave të fund vitit u a bëri ferë hyrje në dalje në kufi? Pse kjo egzodit të rinjëve filloi pikërisht në kohën e ngërqit politik? A mos vallë, vonesa e krijimit të institucioneve shënoi kulmin e zhgënjimit të rinjëve tanë? Apo ndjen inferior të rinjët tanë, karqi të rinjëve të vendeve fshinje, të cilët levizin lëshëm në vendet e Evropës? Këta të rinjë, të gjithë anglisht folës, nga një vend ku interneti përdoret më shumë se në çdo vend tjetër të Ballkanit, a janë refuzuar nga Evropa? Duke instaluar standarde të dyfishta në liberalizimin e vizave për ta. A mos vallë Evropa, pasojat të zhvillimit strategjik në Ballkan, jashtë çdo standardi, do të mbuloj me instalimin e kriterëve të veçanta për një popull paqëdashës. Pse jemi aq jo të mirëpritur në Evropë? Ju rikujtoj se delegacioni zyrtar i Republikës Kosovës, që do të raportoj në Bruxelles në fund të muajit janar, mbi 70% të tyre kanë harxhuar 10 ditë kohë në për ambasada për të marrë viza qëndrimi 20 ditë dhe atë vetëm me një hyrje. Si ndjehen të rinjë tanë kur dëgjojnë se gjyshrit e tyre, se si ata dikur me trenin e Akropolis, kanë lëvizur lirshëm në çdo skaj të Evropës? Nëse ja shtrojmë vetës këtë pyetje, me siguri se të gjithë ne në këtë odiseo dhembje do ta gjejmë nga një hallk vetë përgjësie. Tendencat për ta fajësuar një subjekt, më shumë a më pak, janë krejt politike dhe mënyra më tragikomike e përfitimeve të benefiteve politike. Të kota janë edhe përpjekje tona për të ndërgjegjësuar vendet e Evropës që mos të instalojnë standarde të dyfish kundër një populli që Evropës dhe botës i dha një mburoj të civilizimit të saj, i dha Gjergj Kastriotin Skënderbeun, i dha dhe një nën të madhe që vetë Evropës ja mësoi misionin e humanizmit në Nën Terezë. Urojmë që vetë Europa mos mallkohet nga shpirtrat e këtyre dy të madhërishmëve, për ignorancën që po tregojnë kundër popullit të tyre, kundër të vetmit popull në Evropë. Po çfarë të bëjmë ne? Ne sa më parë duhet të kthehemi vetes, duke mos pritur reflektim nga kjo botë e ftohtë. Si ti qasëm e problemit të rinjëve tanë, ku secili nga ne e dim se ata janë më së paku fajtorë. Nuk mjaftojnë më thënjet patriotike se ADEU ka nevojë për ju. Aq më pak ndikojnë fjalet tona që nga një pozitë komode financiare ju flasim atyre. Unë mendoj, u përmenden edhe nga kolegët këtu më parë disa rekomandime, por do t'i pasi që i kam listu do t'i përmendi. Unë mendoj se për të parandaluar këtë fenomen të largimit të rinjëve tanë, duhet që institucionet tona të ndërmarrin një kampanjë vendësimi që në vete do të ngërthente. Të shpjeguarit në përmet medjave se marja një rrugë të tillë është e pa perspektivë, me rreziqe të mëdha fizike edhe me shpenzime të mëdha financiare. Kjo mund të bëhet me organizime të simpoziumeve, fletpalosjeve etj. Etj. Të shpjeguarit me ekspertë ndërkombëtare vendor se shtetet e Evropës perëndimore nuk e njohin të drejtën e azilit për qytetarët e Republikës së Kosovës dhe se në momentin e parë ato do t'i kthejnë. Deklarata e Samuel Zhbogar para disa ditëve lidhur me perspektivën e marrjes së një rruge të tillë për në vendet evropiane ishte me efekt. Aktivizimi i të gjitha kapaciteteve shtetërore për lidhjen e marrëveshjeve për punësim sezonal, e cila u përmend edhe pak më herët me kolegëve të mi, të rinjëve tanë me vendet e Evropës perëndimore. Insistimi i mekanizmave shtetëror që punëdhënësit privat të respektojnë të drejtat e punëtorëve që burojnë nga ligji punës dhe kontrata kolektive. Krijimi një programi të veçantë për operatorët e mëdhenj ekonomik që ata të punësojnë të rinjt në bizneset e tyre e që për kundër vlerë shteti atyre të krijojë lehtësira tatimore.
krijimi programeve të veçanta për kreditimin dhe ndihmën financiare për ata të rinjë që kanë ide dhe gatishmëri për investime dhe hapje të vendeve të reja të punës. Ndarja e sa më shumë granteve qeveritare për investime në bujqësi. Ndërmarja e masave nga organet e rendit kundër profiterëve dhe organizatorëve jashtë për largimin e të rinjëve që u cek edhe këtu viktima nga rrethi i Ferizajt, i cili humbi jetën në kufirin e Hungarisë, ai ishte i joshur nga një keq bërës, gjoja se ai do t'i rregullonte pozicionin invalidor në perëndim. Mendoj se nëse ne do t'i qasemi këtij problemi me seriozitetin e duhur, mund të kemi rezultat në parandalimin e të rinjëve tanë, që pa dyshim janë resursi më i rëndësishëm dhe më strategjik i Almërisë sonë. Ju faleminderit. Faleminderit.